Motor Weser, falenderuam sponsorin ton Vodafone TV që për të mundur në rëzime shtuaj nakull dhe u kthyem këtu, jam kthyer me Zëvendës Ministrin e Mbrojtjes, kryetarin e Partisë Socialiste për fierin, pa. Zotin Petro Doçi. Një brava, një se erë. Shqyre i smet, shqyre që i fone menje zëre, shqyre. Shqyre që fëtove një nga qeveria, dhe se gjithë më nga opozita nga që me mere. Po së kështë vërtet, po fëtoj edhe nga qeveria, po nuk vinë. Po Petroja është prej atyre që është mik i yni, a kuptojnë, mik. Ore, mik me ty, mik me ty s'me e minere. Tamam, nuk e diam për mik. A i më qënë mik. Si më qënë për Petro, tamam. Ti e armiku i partis, ke qënë edhe mbetës. Kam qënë edhe mbetës. Dhe me thanë jam konsekuent. Je konsekuent. Nuk misu sande. Unë pra ndaj të vlerësoj. Të falenderoj shumë. Kam derin të kemë zotin Petro Koqi, më falë që nuk të them shoku Petro Koqi, dhe thanë, se ju bërë dhe partisë, mo e si vazhë dhe rimi qëtë jetë? Je i falur. Ju bërë dhe partisë, si qëoni me njëri tjetër, mo? Ne, po të ishe ti, do të thoshim thjesht Ismet, jo shoku Ismet. Ashtu po të ishe në partiturë, po qëne? Qëne do bërë i përjashtim kështu për mua? Kështu është formula. Kështu është formula, të shtetë? Për shemull, Edi ti thoni Edi, apo i thoni shoku? Sigurisht. Edi? Po, pa tjetër. Se Gramozit pa tjetër, se e keni edhe një zonë. Po Edit e kisha fjallën. Edhe Gramozit edhe Edit. I tho, thjesht emër, e? Po pa tjetër. Po këtë shoku e përdojnë i më, si pa ulanti. Përveç si titullit që gëzon si zgjedhur, si kryetar partij ose kryeministër. Po, po, fjalla zotëri nuk përdoret parti? Përdoret, jo, në parti përdoret thirrja direkt në emër. Thirrja direkt në emër? Pastaj, kur i drejtohesh një sale, përdoret termi shok ose shoqi. Pa pavarësisht i kesi kesh. Kurse individit gjithmonë me emër. Pra për treguar konfidencë në marrëdhëniet mes njerëzve. Ja që mësuam diçka që nuk e dinim, unë nuk e dija, ti e di. Sa për rrezë do mësosh, po unë i di këto gjëra, ti si di. Da më thonë, ju atje të suvel si i thrisë të jeri, ti e nuk kotë për kërës i betë. Si të ato qefje, pëse ti do të pjesime? Jo, më, ty atje të suvel si të rasit. Mua? Mysëqari i Surelis. Sa zane? U janë vendalije. Ti e vendalije i ardhu këto? Do, djetë të fundit. Djetë të fundit, vendalije autokton. I dashur, kam kërësit të kemë studio, nuk është... Falendoj shumë për ftesën. Unë ju falendoj që erdhët. Fakë kështë e marrë madhe dhe për të takuar, se kemi kohë, së kemi qëlluar. Është e vërtet. Me gjithë, përkallojmë një situatë jo të thjeshtë, jo të letë. Situata e rendit me qenë se jo keni qenë ministër i brendshëm, nuk duket as pak e mirë. Kemi parë dy ditë protesta... Goxha, çdo protest është e mirë, çdo protest i bën mirë shoqërisë, kam idenë, sepse duke sikur shoqëria kishte fjetur gjumë, sikur çfarë do që t'i bëje nuk ngrihej. Duhet të ndodhte një tragedi, si kjo që ndodhi, që njerëzit vetë të ngrihen. Si shikon këtë protesta? Tani, në parim bashkojmë me ty, që kur ndodhë një ngjarje në cilën implikohet, po themi, një instrument shtetëror, si që ishte rasti i policit që të pak në deri tani konsiderohet se ka shpërdoruar detyrë, kuptohet që protesta është normale, është e ligjshme. Por në rasin konkret nuk është se kemi një protestë të qytetarëve. Pavarësisht se ka qytetarë që janë të përfshirë në protestë. Protesta është organizuar nga Partia Demokratike, pra ta udhëzojnë të gjitha degët e tyre në përrethe për të dërguar militantë, për të ardhur në Tiranë dhe për të protestuar, apo dhe për të organizuar të njëjtën gjë në rrethet e tyre. Pra protesta në vetvete është më shumë politike se sa qytetare. Për këtë më vjen keq, sepse edhe unë kam shkruar në një postim, dje që para dite që çdo, po them, me qënë se unë jam i Partisë Socialiste, çdo socialiste dënon vrasjen dhe i bashkohet atin, po them, i dhimbjes që është e pangushëllueshme që kanë prindrit edhe familja për Klodianin. Por ajo që ne vëmëre është fakti që personat cilët kanë të njëjtat përgjegjësi si tituj, pra, po themi ish ministra të brendshëm apo ish kryeministra, nuk kanë reaguar në mënyrë dinjitoze, kur u ka ndodhur dhe atyre, po themi, rastet në cilat është implikuar edhe më dukshëm shteti,
si që rasti i 21 janarit për shembull, në cilën nuk kishim një ngjarje cila ishte episodike, pra, por ishte një ngjarje në cila zhvilloi në veprimin e planifikuar të policisë dhe të ministrisë brëndshme. Rasti i fatkeq i Klodianit nuk ka lidhje me këtë, ka lidhje me një veprim shumë sporadik të një polici, i cili natyrisht më një herë u arrestua dhe po vazhdon procesi i gjykimit. Ky veprim sporadik, ju thoni që është veprim sporadik i një polici, por unë dashi pa dashi do dalë të pretendimi që çfarë kriteresh përdorem për të emëruar, sepse ky është një policieri më sa vjetre, dhe apo mbushen radhët e policisë me militant, nga informacionet e mia të sakta të brëndshme, unë di që shumë ish përdorus hashashi, po vishen, po mbushin komisariatet, të veshur policë. Dhe këto të thëna nga kolegët e tyre, të cilët dikur thot i kam arrestu, i kam fut brënda si përdorues, dhe tani i kam koleg. Nuk e di se sa kredibël është ky pretendim, qoftë edhe një polici apo ish polici. Kriteret për të rekrutuar njerëz të rinj në polici janë ligjore, janë të sakta. Sigurisht është një dikaster të cilin unë nuk e mbuloj, por e di shumë mirë që ka kritere për këtë punë dhe ka teste të cilat të pak në pjesën me shkrim janë të kodifikuara dhe është e vështirë ose e pa mundur që po themi të manipulosh rezultatet. Këtë e di shumë mirë për këtë pjesën e provimit, për shumë për të vajtur student në akademinë. Me qenë se këtë e dini shumë mirë në pjesën e parë, pra që të më prova, se si ishte manipuluar. Shikon, ne po flasim, policët nuk dojen nga 50 vjeç ismet, nuk do vesh ti policë, do ven djem të rizë, sepse policia do dhe energji, do njerës cilët fizikisht do të përbalojnë fuqin e krimit. Kështu që do t'jenë të një moshe që ndofta mua do t'y mos na duken nga njëherë shumë të përshtatshëm, po themi të rinë të soqëm, por e vërteta është që ajo pjesë e policisë që vepron si do mos në teren, kuptohet, ka një moshe relativisht të re. Po, ka i gjërë, në gjithë do të një sistem karriere dhe me kalimin e moshës nuk është të reqë. Për konkluduar për rastin konkret, duhet pritur se qëfar do thot drejtësia. Nuk mundet ne, me qënë se ka ndodhur kjo ngjarje dhe të tentojmë pa tjetër që të implikojmë sistemin e rekrutimit në polici. Më duket më shumë se një manovër jo e ndershme për ta synuar këtë gjë. E rëndësishme është kjo që ka ndodhur në një rast i cili nuk ngjason fare me atë që ka bërë policia dhe Garda e Republikës, për shembull në 20 janar, apo me atë që bën policia edhe sot kur protestat zhvillohen duke sulmuar institucionet e tjera e tjera. Pra aty ka, në këto raste, kuptohet që ka komand, ka një, po themi, një hierarki urdhrash e tjera e tjera, si që ka ndodhe në 20 janar. Garda dhe përë me urdhër... Kërë, unë nuk e dija, ka qënë vetëm policia, apo ka qënë me të tjera? Garda Republikës dhe përë me urdhër, apo si institucion? Ka një platformë të cilën e zbëtojnë? Ka ligje dhe ka dhe... Dhe përë me ligje, apo me urdhër? Dhënsit. Ka dhe urdhër, të natyrisht që... Jepe në urdhëra, cila duhet jenë në funksion të ligjit. Kushe urdhëron gardën, apo nga komanda e saj? Varet si pas rrethanës. Garda ka një komandant, pastaj ati ku ka një grup caktuar, dhe i grup ka një komandant vetin e kështu me radhë. Pra nga komandantët, dhe më thonë. Nga drejtusit. Nga drejtusit. Pra dhe më thonë, Garda e Republikës për 21 janar, me qëse sa po e thatë, është komanduar dhe më duke të janë dënuar ato komandantët e gardës. Ka patur dënime për 21 janarin, apo ja? Ka patur dënime të cilat opinioni i vlerëson si jo të gjetura në përputhje me proporcionin e ngjarjes, dhe ajo që është më e rëndë është fakti që të gjithë serverat e kryeministrisë u zhdukën, sepse
aty me sa duket ka patur implikimet të tjera të nivelit politik. Jam krejt dakord që deri... Kjo është shumë e rëndë. Po, po, po. Deri në 2013 është një ngjarje shumë e rëndë e cila ngeli pa u çuar deri në fund, pa u zbardhur, pa u dënuar siç duhet, sepse ishte në pushtet ata që e kishin bërë. Po e qëjmë kështu. Shu, pa dashur të bëjmë politikë. Pa dashur të bëjmë politikë. 7 vjetë që e ka, një, që e ka ajo opozita atëhershme që thoshte do i fus brenda. Ka 7 vjet. Nuk ka bërë asgjë. Çka ka? Ka pushtetin. Çka 7 vjet çfarë? Çka pushtetin? Pushtetin e kujt? Të gjitha pushtetet. Absolutisht të gjitha sepse tashmë s'ka gjelmo asnjë lloj pushteti dur të opozit. I kanë gjitha pushtetet. Tani drejtësia nuk është pushtet politik. A po, a harrova se kre, ajo krye prokuroria u zgjodh me çajin e tij. Po, çfarë ka mund se harron ti? Edhe po, fal krye prokuroria Arta Marku me sa vota u zgjodh? Po nuk ka rëndësi si u zgjodh në shkollën e kushtetutës, pra drejtësinë ka të gjithë në dorë. Edhe e diti kush e zgjedh presidentin e Republikës? Parlamenti. Po. Por presidenti sipas kushtetutës është përfaqësues i unitetit të kombit dhe është i departizuar. Pra nuk ka rëndësi se se ku është zgjedhur. Ka rëndësi që ai vepron sipas nuk ka rëndësi fare më fare, domethënë. Ky prokuroria. Edhe një herë jo, atë nuk mund ta thuash. Në çështë katër vota. Po si e ti gjykata kushtetuese? Si? Është zgjedhur në parlament. Po edhe një herë më the që është zgjedhur nga parlamenti. Po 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 po. Doja ta lidhje me politizimin. Po patjetër. Mos më merr me këtë, jo, po është. Po është me politizimin, pra. Kaq vota do kaq vota. Është politizuar drejtësia. Vetëm mora një shembull, e ka zgjedhur parlamenti. Ilir Metën. Apo Ilir Meta çfarë bën? Po shkel kushtetutën. Dhe nuk po Venecia sikur po i thotë qeverisë po shkel po hajt mo. Atë një herë e kanë fjalën këtu që ka rëndësi kuadri ligjor në cilin vepron. Ti mund të kesh bindjet e tua politike. Por nëse ti edhe ti si smet, do vesh, ku diun, në polici, në ushtri, në prokurori apo në drejtësinë tjetër të gjyqtarët, do respektosh ligjin. Nuk ka rëndësi se ku ta do zëmër aty të votosh kur vi dita votimit. Cili ligj ku ne s'kemi gjykata? Ne s'kemi, sa vjet kemi pa gjykata? Ne kemi gjykata, po mirë, ti sa më the që i ka të gjitha pushtetet Partia Socialiste, po, dhe po, tani më thua që s'ka gjykata. Po, sepse nuk ka një gjykatë kushtetuese që t'ia hedh poshtë vendimet e padrejta, të cilat bëhen me VKM-ra. Po s'ka lidhje tani gjykata kushtetuese me rastin konkret që po shohim ne. Pra, po flasim për drejtësinë, pra. E lidhe me militantizmin në policira atje aty. Që ka 7 vjet që kjo qeveri, që duhet i dënonte ata të 21 janarit që kishte marrë për sipër. Nuk i dënon qeveria, edhe prapë ngatron me Enver Hoxhën dhe Sali Berishën. Aha. Se ato janë kopje identike të njëri tjetrit. Qartë, drejtësia, jam totalisht dakord. Njëri me PP-n, tjetri me PD-n. Po pse nuk i jep dënime as kur e ministri, as ministri. Po pse kanë marrë përsipër që do i dënonin atëherë? Jo, s'ka marrë përsipër. Po po, që deklarimet me të ardhjen në pushtet do të dënojmë, do të jo, marrë, ti do bësh denoncimi dhe është bërë denoncimi. Denoncimin e ka bërë, më kujtohet shumë mirë, ministri Sajmir Tahiri. Atëherë drejtësia e ka çuar pa varur, ka bërë drejtësia e kapur. E kapur, ore, drejtësia tani ka filluar. Tani është e kapur apo e pa kapur drejtësia? Drejtësia e kapur e atëhershme nuk veproi. Po. Tani ti e di që po ngrihen dhe janë ngritur një pjesë. Po. E strukturave të reja të drejtërisë. Kjo. Po veprojnë në shumë raste. Po flasim për një ngjarje të rëndë si ishte 1 janari. Po pra, u zbulua para dy ditësh një ngjarje shumë e rëndë, ato atentatet që kishin ndodhur. Atentate, po janë ata atentate po, janë shumë të rënda, por ka asumë ishte 1 janari, nuk prapë. Po mirë, 1 janari. Më i rëndë. Po, është atentat publik. Pa sigurisht, do të ta duhet të merret me gjëra më të rëndësishme si ishte 1 janari, kjo drejtësia pavarur. Patjetër, jam në një mendje me ty. Pra që duhet vepruar, sidomos në rastet kur krimet janë bërë publikisht, sepse efekti i zbardhjes së tyre është më i madh në publik sesa për disa krime të cilat kuftohet. Po flasim janë të rënda dhe duhet të zbardhur, po flasim për Gardën e Republikës, ku kryetarin e grupit zgjarje e keni kryetar bashkije, e keni bërë kryetar bashkije në mirëdit. Edhe njëherë, të jesh në gardë është nder, nuk është turp. Qartë, pra qartë. Para. Dhe një nga personet e 21 janarit e keni bërë kryetar bashkije. Po pra, po jo të gjithë ata që ishin atje në gardën e 21 janarit janë maskarenj. Atje ai që ka shkelur ligjin, ai duhet dënohet. A janë dënu? Është dënuar njëri me sa diun, me në një mas jo proporcionale me ngjarjen,
Sipas jush, jo sipas drejtësisë. Dhe sipas drejtësisë, sipas mendimit tim, se unë për shembull po të isha ministri i brendshëm, nuk do lejoja që të përdorej armë aty. Okej, dakord. Por mua është absurde. Unë dëgjoja krizmat se kam qenë në shesh, por nuk e mendoja që mund të ishin. Okej. Dhe ju mendoni që këto protestat janë të organizuara nga opozita. Pra, këto minoren që mban e ndalon policia, dhe këto minoren që i shohim para kamerave, janë të organizuar nga opozita. Aty s'ka vetëm minoren në për protesta. Kemi parë tani, në shumicë, rini, tepër, dhe shumicën minoren. Mira, ajo... Dhe janë të organizuar nga opozita. Shiko, në ngjarje të tilla, nuk përfshien vetëm ata që bëjnë organizimi dhe marrin përgjegjësinë. Po në këtë rast, për shembull, Lul Basha është fshehur, ka fshehur kokën, sepse ose do dile të thoshte po Partia Demokratike po organizon këtë gjë. Por në fakt gjithë degët e tyre në përrethe mbledhin militant dhe organizojnë. Çfarë fakti? Se thot fakt duhen prova. Shiko, nuk është veprimtari e fshehtë që të mos merret vesh. Kjo pra që kryetari i PD-s në një rreth merret me këtë punë. Se janë gjëra që ndodhin hapur, nuk është puna se a ka ndonjë gjë shpërimi? Po bëjnë ata në veprimtari protestat e natës së shtatës? Këto protestat e këtyre dy ditëve? Nuk ka një, domethënë një grumbullim, një zbrazje popullore, domethënë. Nuk ju duket ashtu? Jo, nuk ka. Nuk ishte popullore. Nuk ngjan. Domethënë ishte partijake. Pra domethënë pas ka organizuar opozita. Pra Lul Basha nuk flika gjumë, si e ka i gjumashi, po organizo ka dhe protesta dhe goxha. Shiko, për të këshia... Me rezultat, sa me arrit me heqën një problem. A i për të këshia nuk e zë gjumi, për kur ka për detyrë të bëj punë mira, ja fut gjumit. Si që ishte kryetar bashkia dhe nuk qëllosi asgjë. Dhe më thonë, këta protesta nuk duhet bashkë. Protesta politike nuk duheshin bërë. Këto dy protesta dyta, që kemi parë mbëm protestat, dhe parë mbëm. Protestat nuk duhet ta kompromentojnë qëllimin qytetar të atyre që mendojnë se ky është një rast për cilin duhet denoncuar, duhet shprehur edhe ka nevojë për reflektim. Ma, nuk ju duket se ju jeni pjesë e qeverisë dhe s'keni si ta pranoni, po nuk ju duket se po kthehet po kthehemi në një shtet policor, policia gjithkund. Për shembull, ju jeni një nga ato njerëz që mbani maskën kudo me vete, apo jo? Po. Jeni në zbatim të ligjit, po mbase se ashtu e ndjeni, kam idenë. Jo shumë nga frika e ligjit, sesa nga ajo ndjesi që ju është krijuar nga situata, nga pandemia. Duhet të ruash veten që patjet, të ruash dhe të tjerë. Patjet. Jeni kushtjen që në pranverë, në mars, prill, maj, shqiptarët ishin ato që i lanin duart nga 20 herë në ditë, pa vashti se disa e fustin kotë, dhe më thonë, se kanë dalë vetë me kundrathënje, qeveria, e komiteti, sa të duash, po që njerëzit nuk lëviznin as kund pa maskë dhe nuk dinin nga shpitë, thjesht të sensibilizuar nga frika pandemisë? Jeni dakord me këtë? Është normal. Po pse duhet bëj me gjoba dhe me polici tashti kur atëherë u bë me sensibilizim? Pse u bë me sensibilizim atë? Pra, në pranverë kur ishte pandemia, faza e parë e pandemisë, njerëzit u sensibilizuar nga gjitha dhe s'kishte nevojë për gjoba, për policë. Atëherë u bë bllokim total. Po kishte edhe gjoba, s'kishte gjoba. Kur kishte gjoba? Po natyrisht që kishte edhe gjoba. Po pavarësisht se një pjesë u falën me sa di unë. Jo, i falën gjitha, domethënë. Të gjitha. Ëh? Të gjitha. Ti kishe ndonjë jo. Jo, unë s'para marr gjoba. S'kishe fat. Unë marr gjoba vetëm në makinë, më dhanë policë të trafikut. Do të qeshe me fat. Të që marrë gjoba dhe të ta kishin falë. Jo, ja, po nuk jam nga ata që du me më falë. Po e di, po ai të falë. Nuk jam nga ato tipa që më pëlqen me kërku falë. Në të rast nuk e ndalon dot faljen ti, nuk e çim bën. Në gjatë, kemi tre ministre të brëndshëm të shkarkuar në qeverisjen e Rama. Të dhënë dorëheqjen, falni. Për, dhe të gjithë janë dhënë dorëheqje për punë të përsosur, për punë shumë të mirë. Sa një tajeri, që madje edhe policët e depolitizuar e përcollen me parullat çunat e sajes, dhe më thonë e gocat e sajes. Fatmir Gjafen për punë të përsosur, por që për fat keq i vllai ishte në Itali atje, vuan dënimin për kontraband droge, dhe ky tjetri, jashtëzakonisht i aftë, ishte në Shqipëri, e qytetar, dhe vajti me këmbë të veta në Itali. Për... Pasi u bë skandal publik, pasi u bë skandal publik, shkoi me këmbë të veta, nuk e çun me karrocë me rrota, as me barrel. Po shkoi me këmbë të veta. Cëti...
Është drejt. Doja edhe gjumtim fizik. Jo, jo, s'doja asgjë. Domethënë, më thatë shkoj me këmbë të veta, po normal me këmbë të veta se si ishte invalid që shkonte me karrocë. Ai me këmbë të veta do shkonte. Po, këmbët komandohen nga koka i smet. Dhe kemi edhe një ministër të mrekullueshëm, një qytetar të jashtëzakonshëm, siç na tha kryeministri Imran, që dha dorëheqjen për punë të përsosur. Një njeri që ka 2 vjetë të ta që... Kusht ta që dha dorëheqjen për punë të përsosur? Se kjo nuk me gjithë punën e përsosur, më falë, me gjithë punën e mrekullueshme që ka ba, dha dorëheqjen. Apo ja? Po pra, dha dorëheqjen në kontekst të një ngjarje që ka ndodhur, kaq. Exact. S'ka lidhje me këtë që thoni ju, domethënë që dha dorëheqjen me qenë se ka bërë punë të shkëlqyer. Si spjegohet 3 minuta? Ai dha një dorëheqje që tregon fisnikëri e para. E dyta është në funksion të shtetë ndërtimit, jo të shtetë shkatërimit. Se Lulzim Basha nuk e dha dorëheqjen kur i ndodhi ajo që i ndodhi. Mor, unë jam i bindur që për vrasjen e këtij djalit e ka fajin Basha dhe Berisha. Mos më bind, jam i bindur. Faji është i Bashës dhe Berishës. Nuk faji im që ti ke bindje të gabuara. Po çfarë me Bashën dhe me Berishën? Janë vetëm për humor. Jo, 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 jo. Në këtë qeverisje një polic i kësaj policie të këtij shteti, të kësaj qeverie, po ka flasim për Bashën. Ka ekzekutuar një qytetar pa fajshëm. Ne po flasim për këtë. Po dhe po merremi me Bashën e me Berishën. Dakor, po pra, në një është atyre dy. Në një ngjarje sporadike, dhe meqense kjo ka ndodhur me armën e për që e zotron shteti, pra një polici kishte armën e shtetit, jo personale. Po. Atëherë ministri jep dorëheqjen. Dhe kjo tregon që është i përgjegjshëm dhe është në funksion të ndërtimit të shtetit. Pra, dhe jemi detyruar ne ta krahasojmë me rastin Basha. Po pse jemi detyruar? Që vran, po natyrshëm ose po s'është policia është gardë, janë po, dy institucione të ndryshme. Policia dhe garda janë dy institucione po të ndryshme. Po flet si Berisha tani. Po pse po flet si Berisha? Po garda nga varet, e di ti. More, mos dëgjoj një budalla që thotë është ushtri. Garda është pjesë e Ministrisë së Brendshme. Po janë dy institucione ndryshme. Policia është një është tamam me shoqat. Ore, garda varet nga ministri i brendshëm. Po. Se luan as topi. Eksakt. Kaq. Eksakt. Dhe policia vepron sipas ligjit, ka drejtor të përgjithshëm dhe ka ministër. Edhe punonjësi social, garda, ka edhe ministër, edhe mjekët nga ministria e shëndetësisë, dhe ka po s'kan asnjë lidhje me njëri tjetrin. Dhe ka komandant garde, siç ka drejtor të përgjithshëm policie. Eksakt, pra janë dy institucione të ndryshme. Apo jo? Po pra, po që varen nga i njëti, nuk varen nga i ndryshmi. Nga i njëti ministër. Po? Edhe 21 janar, varen nga Lul Basha, nësë mund s'po përmënda e mërë tjetër. Qartë më qartë, dakor. Nuk thashi po varen nga, ku t'ju më. Në më dakor, po flasim për dy, ne po flasim për një shtetë policesk, jo gardesk, që po ndërtohet, është ndërtuar një shtetë policesk, sepse ne kemi prova, e kemi bërë vetë. Jo ne. Ju më ne gjithë shqiptarët kemi prova, sepse në prishin e teatrit, të gjithë policët kanë qenë pa numër identifikus dhe pa emra. Siç në pandemi, kanë dalë policët, i kam firmuar unë, me gomar me vete gjiro në për Tiranë, policët pa numër identifikimit dhe pa emra. Dhe ashtu mund të më dalë gjithë dhe krimineli për para me atë uniformë, e të më sot janë policët. Qa duhet bëj unë? Plutem. Ti qa numër i kishe? Unë e kisha të shkruar në balë që jam një qyvetari Republikës. Kaq, asgjë më shumë. Tani dhe njërë, nuk ka lidhje kjo me shtetin policor. S'ka lidhje me shtetin policor? Po bëhet një protest. Po. Okej. Okay. Përderisa protesta nuk është, themi, e kulturuar, po është me sulme me institucionet, ti qa pret tani? Pret që policia t'i hapi rrugë dhe thotë, vazhdoni hu, ligjin institucionet. Të lutet. Policia do mbrojë institucionet. Exakt. Cila quhet protest e kulturuar, se e dëgjoj shpesh këtë. Cila është protest e kulturuar? Dhe më thanë, duhet marrin protestusit lule me vete, në një shampaj, në një, se protestat kështu bënë, zakonisht. Lule, aparate fotografik me ba foto me polic, me ba foto të institut, kjo është protest e kulturuar. Ose me ngjyra të ulberit. Nuk e di, në qofë se ti ke ndërmend të organizosh në një protest kundër rakis, mund të përdorë shampajnë. Por, në rasin konkret, nëse bëhet fjalë për të bërë një homazh apo për të kërkuar drejtësi, njerëzit mblidhen, protestojnë, kanë parrulla,
bajnë qëndrime, po jo të qëllojnë me gur, mbi bizneset, mbi muzeu kombëtar, apo mbi godina tjera të institucioneve të Shqipërisë. Qa regulon me këtë? Duket se në këtë planet jetojmë gjithë. Ora më thuaj çfarë regulon? Ne shohim në Greqi, shohim në Francë, shohim në Amerikë, shohim në Gjermani, dhe këtu janë djeg dy pemë, se mos e kanë dhimbës, ata pemët, se ka shumë artista që janë dhimbës pemët, kanë bërë statuse për pemët. Por unë di që në Greqisë Athinës i vetë flaka, i është vënë flaka në një rast të ngjashëm, gjithë Athinës. Unë e di që në Amerikë... Unë vetëm ty po të dëgjoj që nuk të dhimbësen pemët. Si? Vetëm ty po të dëgjoj që s'të dhimbësen. Po janë kinezë, mërbur janë artificiale, pra ne s'më dhimbësen, se ti ishin natyrale të më dhimbëseshin. Po janë artificiale kinezë, ja kina po shërin kinës. Shiko... Hala Helmojt Elbasani prej metalurgjikut kinezë. Kludem shumë të rëti. Ore ti po bën emision kundër Kinës kësaj radhe apo ke? Unë jam ti fol për Kinën e Mao Zedongit. Edhe për këto pemë që vinë nga Kina sotme. Tani nuk e di nga vinë ato pemët. Di këtë gjë që ajo pema për Krishtlindje dhe për vitin e ri nuk ka lidhje fare me veprimtarinë shtetërore, me institucionet dhe me përgjegjësinë që mund të kenë ato edhe për një ngjarje tragjike. Çfarë lidhje ka? Po semaforët qarë kanë? Qarë lidhje kanë me një policë që ka bërë atë që ka bërë? Ska asë një lidhje. Pra mund protestohet me një pjesë marje masive të kulturuar dhe jo me njerës që ullë rasin, djegin... Në base kemi një koncept gabuar. Në base nuk është protest, në base është revolt. Dhe revolta me protestën janë dy nocionet të ndryshme. Dhe në revolt, si kur nuk e kontrolon dotë. Dela i që i djekë dhe zëmra më shumë se kujdo për djalin e vetë. Po. E thotë, mos digjni dhe përvëloni në emrin e djalit tim. Dhe bën thirrje drejtësisë që ta zbari sa më shpejt ngjarjen. Po. Tani çfarë i dhim ka këtyre të tjerëve më shumë se ati, ai djalë? Jo, absolutisht jo. Këta me siguri një pjesë thonë, shqyr që ndodhi kjo dhe ajde o burra ti bijem institucioneve dhe të bëjmë politikë. Ky është biznes politikë. Kështu është. Kjo nuk është revolt qytetare dhe një reagim demokratik. Është biznes politik. Dhe ai hedh gurin dhe fshet dorën, i organizon vetë protestat me degët e Partisë Demokratike, edhe nuk janë bandë të dali në shesh. Unë këto net kam parë Minoren me shumicën ekranet e televizoreve, duke folur edhe mbrëm dark, duke marë guximin e duke fol edhe para kamerave të tila si Top Channel. 5 adoleshent, Minoren, që flisnin dhe që ishin shumë të acaruar, që kishin djek kazanat e plerave, dhe flisnin aty. Me gjithë se kishin vënë maskat e tila, kishin guximin të thonin se çfarë kishin bërë. Dhe unë nuk mendoj që kjo tur Minorenësh... Qa guximi ka që të flasësh në kamerë? Se kuptoj. Si. Qa guximi duhet të flasësh në kamerë? Ja, duhet një lloj guximi në qoftë se ke shku dhe ke djeg një kazan plera, është duhet një lloj guximi, se ke frikë se po vjenet ka policia. A, kur vetë denoncosh? Kur vetë, po qëtë vetë, sepse të vjen policia të hypë në hu, të lanë gjakë si që lanë mbrëm atë tjetërin. Apo ja, se mbrëm e këshin lanë gjakë njëri, në patë besoj pamjet. Policia. Pash sa pamjet, pash i fillimisht reagoj e ndaj policisë. Qarë pra dhe pas taj u lanë gjakë, është këtë normale, është shumë e thjeshtë. Nuk po e quaj normale se... Mirë, shiko, ndodhi kjo ngjarje e rëndë, për mua dhe kriminel të ishte ideal, vrasja është e pa tolerushme. A i është një qytetar, është në rrethana krejtë të tjera, kur justifikohet përdorimi armës. Apo jo? Kur ti ke rrethuar një kriminel, i cili është kapur në një faj flagrant, dhe i reagon me armë dhe i policisë e tjere tjere, si që ndodhi me atërën minoritet, a i që loj me arë, edhe u asgjësua nga policia. Ajo është tjetër rrethan, edhe është rrethan e justifikuar. Qartë. Se kujtë është komplet... Kjo ishte rrethan, kjo ishte ekzekutim. Kjo është një njeri, kjo polici ka vepruar individualisht, që pak në dejtë ani rezulton që ka vepruar në... Këta kur dalin patrullë, dy nga dy mduket, Shqiponjat. Pra, si regull, a i nuk ka qenë vetën. A i ka qenë patrull bashkë me i kërë. Nuk e di pra, po unë se dija ka qenë vetën. Unë po them, veprimi... Jo, ka që e di se je zëvëndës ministrë. Jo, jemi, po letë jemi zëvëndës ministrë. Unë se di sa vetën ka qenë. Patrullat, nuk e kam letëzuar këtë. Shqiponja,
Janë gjithmonë. Po dakord, pra, po mund se di pra ai ishte patrulla, ishte patrulla. Jo, ishin dy. Okej, okay, po kanë qenë dy, kanë qenë dy. Veprimi i këtij ka qenë individual. Nuk qelluan dy veta me të njëjtin kombut. Jo, jo, njëri. Po pra, ky ka qelluar. Edhe të paktën siç thuhet deri tani është një gjë komplet e pajustifikuar. Okej, okay, ai kolegu i tij që ka qenë me ta, s'mund të thotë ego marça po bën, ku po shkon, pse po ndjek, çka ka bërë që po ndjek me vrap, ë? Se kjo ajo është dinamikë ngjarje, nuk e dim çka ka ndodhur. Mos të nuk e dim. Mos të ngjarja është e rënd, kujt? Okej. Okay, okay. Ajo mos i ndodh as kujt. Është individuale në rastin e policit që bëri vrasjen. Tani e kujt është përgjegjësia që nxjerr policët e pambrojtur përpara derës së kryeministrisë, përballë një turme të acaruar dhe të revoltuar dhe i bën mish për top, ma ku janë? Nëntë vetë plagosur që shkojnë në spital, njërë e vërësikon të humbi syrin. Pra, ti nxjerrë është policët me duan xhepa për para kryeministrisë, e kuja është përgjegjësia? Unë s'kam parë asnjë policë me duan xhepa. Pa asnjë buroj, pa asnjë skafander, pa asnjë... Po mirë më varë gjithçka nga dinamika e ngjarjeve, se nuk e... Për para kryeministrisë, ma? Po mirë për... Kur dojgjën pëmër, kur shkunde të kdera, pra, kur shmban përgjegjësi, në momentin kur policët nxirren si viktima mish për top përpara protestuesve. Ajo, shiko, ato janë zhvillime që po themi gjykohen edhe administrativisht, edhe vetë policia bën analizat e veta, nuk e smar për sipër të vënë notën në askujt në këtë rast. Pra, diqet në të gjitha ngjarjet e viteve të fundit, ku opozita ndërmori sulme të parreshtura mbi institucionet, policia në përgjithësi është treguar profesionale. Kaq. Veprim profesional ishte dalja para kryeministrisë me duan xhepa, pa pas një mjet mbrojtës. Se ke qenë ministri i brendshëm. Mirë, thash në të gjitha zhvillimet e viteve të fundit që ka ndodhur këto përpjekje të paskrupullta nga opozita për të djegur e për të sulmuar institucionet, policia ka mbajtur një peshë shumë të madhe. Duhen falendruar në përgjithësi të gjithë policia, po dhe ministria me në kryeministrin, që ka përballuar atë lloj situate. Në përgjithësi thash me profesionalizëm. Do i bëjmë një thirrje opinionit tani, publik. Tani ngjarje diku aty se mund mos këtë shkuar siç duhet është. Ai bëjmë një thirrje opinionit publik, regjia, një thirrje opinionit publik që të përmbahet, të bëj protesta më qytetare, të falenderoj kryeministin dhe ministrin Ndeshaj dhe të bëjmë një lloj proteste më qytetare dhe tiku atyne që kanë faj me të vërtet, po Berishës dhe Bashës. Duhet të protestoni kundër tyne që po bëjnë kundër këtij vend që në mënyrë të fshehtë që nuk e nxjerrin kokën, po ata organizojnë dhe diçka po kujton institucionet. Ismet po më kujton fjalimin e Sali Berishës kur falënderonte Ramiz Alin. Pse? Po kështu, se kështu po e bën pra. Po ça? Doli Sali Berisha. Po këtu kena ngjarje, kena protestën e parë me studentët edhe falenderonte shokun Ramiz Ali. Po falenderoj njëri. Po pra ti the, falenderojm kryeministrin, themon edhe ministrin për masat e marra dhe po, dhe kërkojmë që të vendosen para drejtësisë Basha me Berisha. Berisha. Po, pra, po gjithçka që po bëjnë. Po në mënyrë të fshehur, ashtu duke fshehur kokën si struci, po organizojnë protesta, po djegin vendin, prandaj ti vën para drejtësisë. Dhe të falenderojmë kryeministrin dhe ministrin e mbrëmshme, drejtorin e përgjithshëm policisë së shtetit. Ora, po ta kishe ti drejtësin, jam i bindur që kështu të bëj. Do i ndeshkoj të dy ata se dëgjoj, ti je për veprime më të hapura, ti se pranon. Jo, me kokë si struci. Ti duke qenë armik i vendosur i partisë, nuk mund ta pranosh këtë sjellje. Shiko, unë jam armiku numër 2. Kaq të fshehur. Unë jam armiku të Partisë Demokratike. Unë jam armiku numër 2 i partisë tuaj. Armiku numër 1 i partisë tuaj është nalgjatësia e tij, që ka thënë duhet i varim të gjithë në për çdo pem bulevardi dhe që ka thënë që pa u pastruar, pa la të gjithë krimet që ka bërë komune. Pra, aja është armiku numër 1 i partisë tuaj, unë jam dyshi. Bim të akord kështu? As kështu s'bim të akord. Dhe jo, përpiqu ti është njëshi të kjo puna që bënë, edhe mos rritë dysh. Jo, më du t'jep të vetja, s'ka në si nuk i fare. Dhe jo, atë nalë gjatësin e ti sulmoje, po mos rrime atë
nalt ishësinë e tij. Ja, ja, s'ri fare, s'kam lidhje fare, fare. Të garantoj që jo. Ai nalt ishësia i ka menderosur gjithë punët e shtetit në Shqipëri. Është vërtet. Si po shkon fushata në Fier? Si duket partia? Mirë, mirë, mirë. Mirë? Mirë, por nuk do të tregoj shumë se kam frikë se i zbërthen sekretet. Jo, ja tregon nalt ishësia. Edhe një, te po këto ç'a po thuk tuaj merresh publiku, kështu që s'kam nevojë me folun. Jo, shiko që amë të bëshë, ti e pret, ja, ja, gata, e pret emisioni, ja, ja, nuk të pjesë e ruan për vete, nuk i kam bërë ato gjë. Ja dorëzon armik. Nuk i kam bërë ndonjëherë. Këtu është publikisht, që ta thush, do e thush publikisht, nuk do e thush për mu. Si duket, duket ma mirë se herët e tjera, ma dobet, ka rënje, ka ngritje, ka kërës bashkuar rreth partisë, si. Është një situatë normale, si që është Fieri një teren mbështetës i Partisë Socialiste. Dhe besoj është një gjë që do të ri konfirmohet edhe në zgjedhjet e ardhshme, me një rezultat shumë të mirë. Fieri është si Vlora dhe si Berati, apo... Fieri është si Fieri. Jo, se Vlora e Berati e ke parasysh, nuk e kanë marrë vesh akoma që ka ardhur pluralizmi... Ja, pyet edhe atë... Që ka ardhur pluralizmi në Shqipëri... Ore, pyet edhe atë që rinë në Surrele, ti shumë mirë... Ti Surrele së, si është Fieri? Shumë mirë, ama. E? Shumë mirë. Është mirë. Po kalova ne nga Lushja poshtë, jemi ne. Jemi ne, jemi ne. Tani nuk foli si Mizoqar, foli pak si Mallakastrioti. Po ai Mallakastrioti. Po në Fier ka shumë Mallakastriot, kështu që prapë e brenda. Aty aty. Jeni mirë, domethënë partinë e kemi të fortë. Edhe i mandat të tretë. Ne Fierin e kemi të fortë. Edhe dhe do e merrni edhe mandat. Margjin të keqen antifierakët. Ne antifierak, nuk e, nëse ka antifierak, do dihen vetëm vlojat se ata kanë Barcaleta me Fierin. Pjesë tjetër e Shqipërisë, Barcaleta me Fierak, unë nuk e ditë ketë. Njëre si komëshime, si komëshime. Po më stash për ty, më të shketi, ti. Jo, më jo, më po thëmë blënjakë. Ti aje Shkodranë. Po jëmë Shkodranë, ku ka Barcaleta? E ti e ditë cilë është dialekti më i bukur në Shqipëri për mua? Shkodranë që. Po, hajtë falem nërës, komplimit. Jo, jo. Po, desha të them që Fieri me Shkodrën shkojnë. Po, po, ashtë e vërtet, unë pra ne të thashtë, të vetëmi që kanë Barcaleta me Fierak janë vlonjatët. Nuk ka të tjerë, domethënë. Vetëm ata dy me njëri tjetrin. Mirë shkojnë, mirë shkojnë dha pa. Bënë një llave kështu po. Siç kemi edhe një Barceleta me Puken, se i kemi afër. Po, me komshin. Te do recoje ti. Surelso, në gjanë e kërkesë Ministrinë e Mbrojtjes i kemi në rregull. Shumë mirë kemi të gjitha gjërat me. Kush është për e kemi. E po Puka, nëse ke arritur të shkosh tani, është bërë një qendër shumë e kanë shtruar me pllaka atje. Turistike. Kështu që po s'ke shkuar. Se unë e di që ti shëtit shpesh me familje. Kam qenë, kam qenë. Është bërë shumë bukur edhe. Kam qenë, është shtruar me pllaka, është bërë atje kështu. Tani natin kia aty nalt gjatësisë, por hakun mos e ha, kështu që. Në këtë jo, pjesë. Jo, nuk para, shiko, në këtë pjesë. Nuk hyte katë njerëz që han hakun një kuj. Unë përpiqem t'i jap. Sa më shumë vlera. Ja, ty kam hangën e herë hakun se jena mish të vjetër bashkë. Jo, jo. Kam rënë qafë në herë për në gjithë. Kemi reciproke. Bodre Vezër, ka që kishtë të shkruaj në akun për sonte, kjo është një situatë që, nuk e di, në i sugjerim për ministrë të rritë bëndshëm, këtë të doje. Ja, këtë në ndjeje, s'ke në një, se duke nuk, sigur, nuk, po ndikon të kërë ministri, pasta, e? Re, vetë magje, po s'na vjen as njeri, s'por a vjen në mendje, këtë dhe ministrë, sepse kam s'por a vjen as jemër. Sepse kam i denë që do e vërë femër, s'ka rrallë, me që dështojme tre burra. Ore nuk bën dermana. Jo, më mirë nga ne të tre di ai Surreli. Ti Surreli se e ke komshia të gjatë. U them që duhet bëjmë një nga ato magjit që janë ato që na ecin mbarë ajo ministria e brendshme. Ne kukull vudu. E. Falenderoj sponsorin ton Vodafone TV që bën të mundur realizimin e shkruaj në akullin Lajtiza. Falenderoj shumë Petro Koçin që ishte me ne sonte. Shumë faleminderit. Falenderoj gjithmonë që qenë i predispozum dhe për mua është knaqësi e zakonshme. Falenderoj Emir Shkurtin, Sazanin dhe Surreli. Bashkë flatën e mirë dhe miru pafshim të premten tjetër. Flatën e mirë.